Së bashku, po unë doja ndoshta për gjithë ata që na ndjekin të japim një shpjegim të thjeshtë kur flasim për teologjinë. Çfarë duhet kuptojmë me teologji? Që të referohemi teologjisë duhet të marrim për bazë faktin që marrëdhënia e njeriu me Perëndin, në çfarë do lloj forme qoftë ajo, ose me diçka që është transcendente, që është teje njeriu, krijon një fenomen i cili duhet analizuar, sepse shumë veta kanë përvojën e tyre dhe kjo përvojë e mbledhur ko pas kohe apo brez pas brezi, vjen një moment që duhet studiuar dhe duhet analizuar. Dhe teologjia këtë bën. Pra, mirë përvojat njerëzore në besime të ndryshme ose fokusohet pastaj në besime konkrete dhe bën një analizë të këtyre fenomeneve, fakteve, të cilat të mbështetet mbi përvojën që ka njerëzit. E para dhe dyta mbi praktikën në të cilën njerëzit ushtrojnë për të krijuar këtë raport me atë që quhet qenia transcendente që i themi Perëndi Zot, duke përdorur emra të ndryshëm për specifika të caktuar. Kështu që kur i themi teologji, neve themi që është një shkencë si gjithë shkencat e tjera. Pra, i referohemi qoftë shkencave të aplikuara siç kemi sot, mjekësia apo informatika. Kemi gjithashtu shkenca ekonomike, të cilat janë gjithmonë më tepër dhe më të shumta. Po, duke vajtur në specifikime shumë të rëndësishme dhe krijuar një lloj shkence e re ose nën shkencë mbi një shkencë bazë mbi shkencë. Dhe në fakt, duke u futur dhe teologjia brenda shkencave humane, në rastin konkret në Kolegjin Universitar Logos ne kemi të gjitha këto departamente, sepse që në fillim në zanafillën e vetë Kolegji Universitar Logos ka pasur idenë ose shembullin atyre që quhen shembujt e mirë të arsimit të universitara të krijuar në Europë, që do të thotë bashkë me shkencat e tjera, të cilët janë shumë të rëndësishme për zhvillimin dhe analizimin apo kulumtimin e jetës njerëzore, ka vendosur brenda edhe teologjinë duke fakultetit të shkencave humane, duke u ndërthurur me pedagogjinë, në rastin konkret ne kemi pedagogjinë për fëmijët parashkollorë, dhe kështu me radhë, apo dhe analiza e gjuhës, ose dhe kulturë që shoqëron një gjuhë të caktuar. Pra, kur themi teologji, ne kemi dy koncepte, edhe në atë që themi teologji ortodokse. Është një marrëdhënie dhe përjetim personal i njeriut me Zotin, të cilën çdo njeri krijon një lloj teologjie brenda vetes vet, dhe kur flasim për teologjinë si shkencë, parasysh që bëjmë analizën e gjithë këtyre teologjive personale apo marrëdhënieve personale me Zotin. Dhe jo më kot kemi një ndarje të teologjisë nga filozofia, se më në fillim kanë qenë pothuajse së bashkë. Termi teologji është, sa për kuriozitet, është përdorur përpara nga Platoni, sepse Platoni ishte në fazën ku do kaloni nga miti në një mendim njerëzor, ose në një logjik njerëzore për të shpjeguar fenomenet gjare dhe me kalim në kohës, duke qënë se specifika e filozofisë është interpretimi apo analiza e fenomenet të ndryshme, por brenda pjesës së krijuar, atere u bë e logjikshme ose e erdhi si një logjik ndarja e teologjisë nga filozofia, por ajo që është shumë e rëndësishme nuk e përjashtoi teologjia filozofinë, e kishte pjesë të vetë në analizën e saj. Shkojnë së bashku është ideja. Po, gjithse cila ka, si da themi, këndvështrimin e vetë, ka fokusin e vetë. Po, ku ndalojnë? Ku ndryshojnë? Po, nëse duam të ndalim një pikërisht tek filozofia, jo do më zoshmërisht mund të referohet atë që e themi zbulim një lorë. Që do thotë, krimi botës, do të shikojmë në konceptin e filozofisë të metafizikës. Në që se do të shikojmë konceptin e metafizikës, e shiko, do të zbërthejmë cilë është arsye e krijimit të botës. Pra, e themi u kriju e botë. Cilët është shkaku i krijimit të botës? Ndërsa teologjia thotë, e mirë të mirë qenë, që bota është krijuar për Perëndisë. Nga se kriju Perëndia? Nga Adhi? Nga nevoja e tij e brendshme për të patur ekzistencën e vetë? Teologjia në këndvështrimin vetë, në analizën vetë, thotë jo. Perëndia e krijoi botën prej dashurisë së tij, që do të thotë, kjo dashuri nuk e lidh me nevojën. Pra, bota nuk vjen në ekzistencë prej nevojës së Perëndis, sepse pas pati botën Perëndia s'ka çfarë të bëjë dhe i duhet apo ndoshta Perëndia të merret me diçka.
Në konceptet teologjik, në analizën e teologjisë thotë, kjo është prandaj baza e një analize teologjike është shkrimi I shenjtë. Dhe në studimet teologjike bëhet analiza e shkrimit të shenjtë. E para si u krijua, cili është koncepti, sepse në fe të ndryshme ka koncepte të ndryshme mbi prearmën e shkrimit të shenjtë. Kjo është një analizë që neve në departamentin ton e bëjmë këtë analizë ose në programin ton studimit e bëjmë këtë analizë ku cilët janë studimet, fjalët, analizë fjalësh, analizë ngjarjesh. Pa trajtuar tamam si një shkencë më fjalë. Patyshim që po. Patyshim, dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse se themi teologjia plotëson të gjithë analizën e aktivitetit njerëzor. Nëse do ta përjashtojmë teologjinë nga shkencat e tjera, është si një të gjithë, ne do të bëjmë sociologjia bën analizën e zhvillimit të shoqërisë njerëzore ose të sistemeve shoqërore. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Siç të njëjtën gjë bën psikologjia në qendrime në sjelljet apo në veprimet e njeriu ose të një grupi shoqëror apo ndoshta të gjithë shoqërisë. Dhe të gjitha këto janë shumë të rëndësishme pasi bashkë duke vendosur edhe teologjinë krijoi një ikon të plot, një imazh të plot të marrëdhënies së njeriu, atë që quhet pjesa humane e botës në mënyrë dhe në marrëdhënien që ajo krijon qoftë me njeriu me njeriu, njeriu me junioren, me transcendenten, sepse edhe ata që ndonjëherë shprehen ndonjëherë ateist, po ti shkojmë kohë brenda, kanë ca elemente në të cilën përpiqen të kapërcejnë këtë të dukshme dhe atë që është e prekshme. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme, marrëdhënia e njeriut me pjesën tjetër të botës, me kafshët apo me bimët, shpendët dhe çdo lloj gjë tjetër që gjendet. Kështu që teologjia krijon, siç e thash më përpara, atë imazhin e plotë të marrëdhënies së njeriut me atë çfarë do që rrethon, qoftë në ato që është e padukshme, qoftë atë që është e dukshme. Prandaj teologjia është shkencë, si gjithë shkencat e tjera, qofshin dhe ato humane, me që ndonjëherë e them këto sepse sot vjen ndonjëherë në pikpyetje a janë shkencat humane shkencë apo jo. Po, kjo është një pyetje që do të bëhet në pikpyetje të mjekësisë, ashtu po se. Po se ka shumë teoria dhe pa diskutim që do të mbetet një pyetje që do të na shoqërojë edhe në vjedhësi. Po kur flasim për teologji, edhe mbi të gjitha konkretisht nisur edhe nga programi që ofronin pranë kolegjit universitar tuaj, flasim për një shkencë që përzihet ose për një det që përzihet nga një disa student ose maturant të cilët do të jenë shumë shpejt student që e kanë zgjedhjet të tyre apo mirë është orientohen në atë larmshmërinë zgjedhjes që ju ofrohen dhe më pas të vendosin kundër të tjera të marrin konsiderat dhe teologjinë. Po, teologjia është në sistemin arsimor shqiptar, është e njohur, e ligjëruar, si një degë, si një degët e tjera shkencore që studionë apo... është një degë e mirë shqiptar që më të shqiptar. Kjo është e para. E dyta është teologjia ka ca specifika si që ka në artet. Do më thëmë, në artë në qëse nuk ke një talent dhe një thirje të brendshme, parësi se ke dëshirë të studiosh, do është ta mund beshtë një kritik I mirë, por e pa shoqëruar në një marrëdhënie personale, ose në një thirje personale, në një, le thëmë, një mus të brendshme, nuk mund të zhvillohet, nuk mundet të përparosh. E një të gjithë dhe në teologi. Pra, teologi e kërpon sa kaca specifika të veta, dhe thot e para, cilë është marrëdhënia personale një rritë me transcendentën, sepse shko që farë do të teologi. Në teologi është, a I që merit në studimin e teologisë, du të rritë edhe jashtë teologisë, edhe brënda teologisë në të njëtë në kohë. Sa e letë është kjo? Duket mirë kërë e duan, po? Nuk është të thjeshtë. Nuk është të thjeshtë sepse po të rrish, ndoshta po të rrish më shumë se ç'duhet jashtë, e humbet qëllimin. Humbet qëllimin, humbet në njërë besynimin. Por dhe po të rrish brenda, mund të kryosh një marrëdhënie ndoshta emocionale dhe nuk do të shikosh ndoshta me një lloj objektiviteti gjërat që ndodhin rreth apo që duhet të studiosh rreth rrotull. Dhe prandaj në njërë, ai që është do studimin në teologji, qëndron edhe jashtë edhe brenda në të njëjtë kohë. Ta ruaj një lloj ekuilibri. Padyshim që po, sepse duhet të ruajtur elementi I shkencor, në elementi shkencor kërkohet objektivitet, dhe që të bësh një analizë objektive, pa dyshim që kërkohet të qëndrosh në gjerë jashtë, të shikosh fenomenet me një lloj gjatëtotësie, pavarësi se ato fenomenet lidhen edhe me ty, jetë ti pjesë e këti fenomen. Për shembull, jetë teolog,
dhe në të një të kohë jetë besimtar, dhe do të bësh një analizë të caktuar të një fenomeni. Atëherë do të, në një moment, do të shikosh edhe jashtë për të parë fenomenin në, le të themi, një lloj, në një sy tjetër, apo në një këndvështrim tjetër, por një kohësisht edhe brenda, se edhe përjetus. Dhe ky kuj libër është jashtëzakonisht shumë, shumë i rëndësishëm në studimet teologjike. Ka dhe një gjë tjetër që teologjia. Teologjia të krijon është një hap diapazoni në formimin e tij të individit, shoqëri. Teologjia hap diapazonin, krijon një lloj jo thimi thjesht një lloj korrigjimi të njerëzit, se do ishte ato mund ta bëjë dhe shkencat të tjera. Shkon shumë të tepër se sa dhe një pedagogje. Shkon shumë të tepër edhe se sa një analizë e thjesht të një fenomeni, të një fakti. Shkon, unë këto vitet e eksperiencë që kam me studentët, qoftë dhe në akademi teologjike që kishim më përpara, dhe një kohësisht në vazhdimësi të ashtë departament teologjisë, kam konstatuar, kam parë, pafundësisht student të cilët studime teologjike i kam ndihmuar. Jo thjesht duke u bërë në mënyrë duke vajtur në një ekstrem të besimit. Pra, pa që një besimtar indiferent dhe të kthehet direkt në një besimtar më tepër emocional se sa real. Kam parë një zhvillim dhe këtë bindje duke analizuar dhe në këndvështrimin, sepse dega ime është, ose fusha ime studimit janë çështjet etike, duke parë dhe në këtë këndvështrim, kam parë që ka ndryshuar shtapur diapazoni në mënyrën se si perceptojnë jetën, në mënyrën se si e analizojnë gjërat, që nga vit i parë deri në vit të tretë. Është të vërtetë ndikon shumë në këtë. Prej sa kohësh e keni ofruar si program? Prej sa vitesh? Në vit të tretë, si vit të tretë, dhe të vit të parë. Po, do të kemi parasysh, janë disa faktorë që kur themi të interesat. Në përgjithësi, shkencat umane sot ka një përballje të tillë, ndoshta edhe për faktin të interesit financiar, mund të jetë kjo. Është çështja e mesatarës, ne kemi 7, por ka disa që kanë edhe 7.5 apo 8 apo 8.5 që kanë si sot. Po, detyrimisht, sepse ne duhet të kemi parasysh njeriu vetë edhe në ato që quhen analiza reale të tija, ose objektive të tija, si që me ndonë, në një luj realizmi, por lavdi Zotit ne kemi. Kemi student, ndoshta në kufin të pritshmëris tonë, por kemi dhe i kemi shumë të mirë. Duhem përvoja, këta e temi prapë në përvoja personal që i kemi shumë të mirë. Por duhet kuptuar që të gjitha ata që e zgjedhin si derg, sigurisht përveç se përfitojnë ata vetë, përfitojmë dhe ne si shoqëri. Po dyshim. Sepse indirekt mund të themi që pasojat i ndjejmë dhe ne. Mund të evidentojmë disa prej? Por neve si vjet hapim masterin, në të cilën do të kemi një ajo që quhet religjioni turizmi fetar ose turizmi regional, po ne themi turizmi fetar. Ku do të thotë studentët që kanë mbaruar për turizëm, duke ndjekur programin dy veçar, do t'i në gjendje të kuptoj çfarë ndodh realisht. Do të çfarë po dakor, do të çoj njerëzit të shoj në një kishë, të shoj një kishë ose një objekt kulti. Po çfarë ndodh? Po vetë atje mëson ca gjëra për t'i u thënë ose për t'i orientuar. Por ndonjëherë kur nuk di ngjarjen, historinë dhe t'i shpjegosh fenomenin, po ju themi gjë konkrete. Dhe pse duhet në njerë teologjia. Një muzet në Shqipëri, që është kishë dhe këthyën muzet, shikoja një dite, Ciceroni, që ishte nana informimit, ishte goxha mirë, sepse arrinte të shpjegon. Po bënte një detaj të vogël. Hynte me atë që ne i themi ajo dhima, të cilët jo çdo njeri hyn aty, dhe fillon të t'ja u shpjegon dhe të gjithë. Dhe që të regonde që nuk kishte një loj një urije real të vendit. Pra, studimet teologjike, një që të mbaroj për teologji, do jetë në gjendje e para të ja shpegoj turistit që ky është një vend i shenjtë dhe të ruaj një raport dhe një lloj respekti për vendin e shenjtë. Pra, nuk mbetet thjesht në kontekstin turizëm, por turizmi në një vend të shenjtë ka dhe një lloj respekti për vendin e shenjtë. Një student teologjisë si di këto, sepse në mënyrën se si e kemi ndërthurur programin treveçar të bachelorit, apo dhe pastaj të masterit, i japim një uri të rëndësishme për marrëdhënie mbi vendin e shenjtë. Dhe kur them vendin e shenjtë, nuk them vetëm në kontekstin
vendin e shenjë ortodoks. Po çdo vend të shenjë ka ato lloj respekti, qëndrimi dhe jo më kot neve bëjmë të pak thënë një katër lëng mbi marrëdhëniet ndërfetare për të kuptuar fetë e tjera që nga Islami, përveç feve të krishtera që nga Islami, jo më kot pastaj ja bëjmë edhe studime të marrëdhënieve midis feve dhe marrëdhënie midis krishterimit, midis feve të krishtera. Ka një fakt tjetër, po aqë shumë të rëndësishëm koncepti i besimtar. Ne i referohemi shpeshherë në ufrit për ikonat e tij. Por pak veta, që kam dëgjuar deri më sot, pak veta të cilët, ose ata që flasin, duke mos pak një urim teologjike, e kthejnë si një piktor të talentuar, shumë të mirë, por arrojnë të thonë që ky ishte një mur të pak nga shënimet që del nga një nga kishat ku ai ka bërë ikonografinë e morale të asaj kishë. Po ky ishte një mur, ishte njëri që lutej, ishte njëri që kronte një marrëdhënie të tij me Perëndin dhe duke parë në këtë vështrimi thjesht vetëm jo të themi laik, po në kuptimin kështu, në një lloj forme dhe një ateizmi, nuk arrim ta kuptojmë në ofrin. E kemi midis nesh në kuptimin e veprave që ai na ka lënë, ka jetuar midis nesh në kohën e mëparshme dhe nuk e kemi të vështirë të përqasemi nëse nuk kemi një uri të mirëfillta teologjike. Dhe kështu me radhë, ose në konceptin e zhvillimit pedagogjik. Po, është një zhvillim. Se studentët tani një nga synimet është që të japin dhe japin, dhe për atë një nga praktika, një nga shumë dhe mënyrët praktikimit të tyre, kemi edhe atë të mësimdhënies. Që do të thotë, në analizat që bëjmë dhe në atë që marrin në departamentin tonë, një orim për pedagogjin dhe sidomos mbi mësimdhënien e fesë, mësojnë ose bëjnë të aftë që të transmetojnë fëmijëve, të rinjve, moshës së madhe, apo çfarë do personi tjetër, të transmetojnë besimin jo në mënyrë emocionale, jo në mënyrë të palogjikshme, por në mënyrë të logjikshme. Dhe kjo bazuar mbi analiza të mirëfillta dhe të duke u aftësuar për shkak të formimit të tyre në pedagogjik. Kjo është arsye pse duhet studuar dhe duhet marrë persona të tillë, pasi janë më kompetentë dhe bëjnë diferencën krahasuar me njerëzit e tjerë që nuk e kanë formimin e plotë. Pa diskutim. Ndoshta më njëherë dhe për të kuptuar dhe historinë e vendit tonë. Sepse ne ndonjëherë i referohemi fakteve të caktuara historike, por qoftë në atë historinë e krishterimit që ne bëjmë, përveç tash, ju thash feve të tjera, kemi dhe historinë e kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, për të kuptuar çfarë lidhje dhe çfarë marrëdhënie kemi neve me këtë besim dhe si ka ndikuar ky besim në mendimin, në ndërgjegjen e këtij populli. Kemi parasysh shkrimet e para ose përkthimet e para të shkrimit të shenjtë, ne kemi në ato që quhet letërsia fetare. Bogdani, Budi, përkthimi i parë mirëfillt që më ndodhet është i Vangel Meksit dhe pastaj Kristoforidi na japin jo vetëm thjesht një shkrim ose një përkthim të shkrimit të shenjtë në gjuhën shqipe, por na japin një analizë dhe na tregon një njohuri të thellë të gjuhës shqipe. Pra, duke i bërë analizë këtyre teksteve, këtyre përkthimeve, të cilët është një punë e lavdëruar prej tyre, ne arrim të kuptojmë sa ndikuan këto në ndërgjegjen, në mentalitetin, në veprimet, në sjelljet e shoqërisë tonë, të kohës së tyre dhe të kohës së sotme. Dhe kështu me radhë, pra, kur themi që pyetët impakti në shoqëri, ne shikojmë që është impakt shumë i rëndësishëm, sepse kuptojmë objektet, të cilët janë trashëgimi kulturore, padyshim. Kuptojmë ndonjëherë analizën e traditave dhe zakoneve, të cilat ndonjëherë neve sot, duke shkuptuar nga elementi fetar shumë herë, nuk arrim të kuptojmë dhe na ngjajnë thjesht disa sjellje të rëndonta, të rinj sidomos, ndonjëherë duke pasur të mungesën e formimit teologjik ose sadopak të besimit, kanë vështirë të interpretojnë dhe kanë vështirë të kuptojnë qartë dhe pasaj t'i përcjellin, t'i mbajnë dhe t'i transmetojnë. Pa, të trashkohen. Faleminderit shumë, Thoma. Kënaqësi që ishin së bashku e mbi të gjitha që trajtuan këtë tematikë që besoj është me interes jo vetëm të atyre që kanë zgjedhur si det për studiuar teologjinë, por mbi të gjitha edhe në tërësi pasi ne specifikuam edhe pasojat pozitive që kemi dhe që kanë në shoqëri në këtë drejtim. Faleminderit shumë. Faleminderit, nisi.